Ja, nuk ka regjistrim. Ja, po shkoj te ti se jam përgut na shqiptar te kem zanot. 5 sahat e presim pas ulën tu bor. 2 minuta nuk e presim ftu. He, a di pse? Ka qen ma ulën nxehtë. Nxehtë. Jo për kolege, po na përgut edhe dyqysh bre. Patrolla ka thon dyqysh na kan tërtsi uve, a? Po. Kishim bolla fam në rrit rrogat e sane, po ja dilnin në përkatunë se pesi kanë thru rrugt, asfalt. Ja po gutin në shtëpi, po komon e nar shqiptarin bre gjithë për gut shqiptar. A di çu gjithë për gut? Po. Ço ha po. E po de, mirë ki. Ja mirë ki. Koleg. Sero dhe ja ti me rumeta, ja mos po kam nerva. Vallai kolega mu shton har. Me lala djen jonin çaj për gut, tas kom pas pra më rrim me këmti shkuha me zon. Ah, me ka. Çamë po aty? Çish me zon, hyrë me na. Po ti s'u në zënë, sa janë televizor, no? Ja, ha, vish me këshirë mi këllotë si, ta shkë naqë, pëllatë. Ja, në unë am ka që të një tezë me morë, se në kanë orë dobija me najte për gutë pak, se po më thirë njënë, kam është ku me lu shakë, po? Më lu shqiptohet, zhëtë mund të repizitohet. Edhe kolega, ti shaj hash, hash tash e mas mundesh me rritë menën, një epizod të të tërë të pagu të rejnës. Pja që një, sa lap, lap, lap. Qyshne se unë e gjalleri për dalonë? Vetëm ti me shkru ti kjeta? Po. E, kolik. Qora, qora, ato, qora, tërë thorë. Qora, o Allah, Allah, aj, qora, aj. Garant e ka bli rrisht, au t'i e pravu se ka shpejtë, ma me ja, penja. Ja, te ki grok shtu garant boba i vetë, ja ka bli se ty me njërës vetë nuk e koky. Me dollun kolegu më shkila, ta qezum këto? Hajde, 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 hajde. Ull, që kjo ngull, hehehe, dule në 2-3 burekat. Mirë dita e ndërum. Mirë dita. A, moj ta vlota, qaj kini punta. Vëllaj, që ka të. Shne ta mirë? Po, po. Ani, mirë, mirë. Ka përja moni kështë, bre? Ne. Më të rekoni qikë. Më të rekoni, praj, praj. Shola më na poki, shola i bëjqin vjetë. Mirë ndërum. Kirina ta ka ble baba, apo e ke ble vetë? Jo, yes, së është jemi. Kolegë, me pas ble baba, i shkova o me ta. Me pas ble vetë, i shkova o me ta. Ja, kolegë, kolegë. Me pas bli boba, kë garant i kishë gromë ma ka dalë kirit edhe e kishë rupa ka. Qështë të vërë të tash, nukoj vetë, nukoj vetë. Mirë, inderum, a ko mund si dokumentat? Me në dhonë dhe kështë që një kontrol, vukë shumë tjeshtë. Ma që urna. Mërë, kolikë. Ha, kolikë, kolikë. Asha, zëvëtën me 8.3.2013, mirë. Vladi, ku ka shumë i gjimertë? Java dokumentat jam amun Facebookin. Paten shoferi, ku është? E valohi, paten shoferi se ka. Se? Ne, vish pak. Veç pak, patën shofer nuk ija. Kuki, a t'ka hup, a ta kanë konfisku policia, apo qëkosh dyrje? Vëlloj, shok polisë një kalëzaj se shumë që sharokë. Qysh be joja, shofer është lirë burë, fesh më zje kesë para të kalëzana, patën shofer në kuki. Kure në dopi vlaznive? Pa? Vlo të madhi ka rohi se patën shoferi mu kërën. Ja, ja. Ua, kështu kirri mirë. E, atëherë mos e ka puna kështu. Ja ti binë sa çfarë puna? Do të thotë kokë do, a? Po. Edhe na me këtë kolegën, edhe me këtë kolegën kena do sanët. Ky kolegi merret me njerëz me pasazhesh aki për mbrapa. Po, haj bik shik shur dyqysh nxjerr na ky kolegu to. Me dyqysh me nxjerr, çe. Haj. Jo, jo, po më nai kështu dënimin nxjerr na. Aha, ti ke pas nevojë me mëku puna kry, nai ke. Unë merrna me kërkimin. Po, po. Unë merrna me kërkimin e dokumentat kur ndërso. Kjo kolegja ime merret me shënimin etiketa, kolege. Ma bre për 10 zotë, se po mërnin të qofë. 120. Qyrështat kolegja, se aprishi kolegës tam. Mëse mërnin të qofë, o, më zotë. Mërnë me personin qofë. Ti në ke marrë njëve në qofë, se në ke hupë kërë, më nëllë këtë me ty e qyrështë mësë të marrë në qofë ty. Aje ka kotin e parë, o në dytin. Në vjek e që. Sko më shapojnë. Sa bedelujmë? Ky kolego tha 85, po 85 mu shmi nga së ndonjë.